Media italiane La Repubblica ka publikuar të dhëna të frikshme sa i përket emigrimit të shqiptarve. La Repubblica cilëson në problematikën më të madhe në Shqipëri që është emigrimi i lartë i popullsisë. Në raportin e publikuar, media në fjalë thuhet se deri në fund të shekullit nga Shqipëria do të largohen 66% e popullsisë, ku thekson se më shumë po largohen njerëz të shkolluar dhe me profesion. Parashikimet e Kombeve të Bashkuara janë të pamëshirshme. Bosnia është destinuar të humbas 60% të banorëve të saj në 50 vite të ardhshme. Shqipëria 66% deri në fund të shekullit, por nuk duhet të fokusohemi në dekada. Nga ana tjetër, kurset e mjekësisë dhe infermierisë janë mbushur me studentë që tashmë kanë në xhep biletën e largimit. 5000 punonjës shëndetësorë shqiptar janë punësuar vetëm në 3 vitet e fundit, vetëm në Gjermani, thuhet në raport. Më tutje theksohet se në 5 vitet e para të qeverisë së drejtuar nga kryeministri Rama, nga Shqipëria janë larguar 260.000 banorë, kryesisht të rinj, ndërsa dhe vitit 2021 filloi me largime në masë. Edhe pse kryeministri Rama vazhdon të gëzojë mbështetjen e Bashkimit Evropian, vetëm në 5 vitet e para të mbretërimit të tij, 260.000 shqiptarë emigruan në Europë dhe në vitin 2021 rifilloi fluksi me 42.000 largime. Europa na paralajmëron për ndikimet ruse dhe kineze, por nuk bën asgjë për të kundërshtuar emigracionin. Ajo duket se është e pavarshme eksodin e fuqisë punëtore të kualifikuar, thuhet në postimin e La Repubblica.